8 personat e arrestuar për tregtinë e pistoletave kanë mbetur në burg. Ky është vendimi i sotëm i gjykatës së Tiranës, e cila pasi u njoh me kërkesën e prokurorit Ridvan Suka dhe pretendimin e avokatëve mbrojtës, e cilësoi të ligjshëm arrestimin e personave dhe përpasoi caktoi masën e sigurisë arrest në burg ndaj tyre. Para gjykatës asnjë nga të arrestuarit për tregtinë e armëve nuk ka folur, ndërkohë që mbrojtja ka ngritur pretendime se është vepruar në kundërshtim me ligjin për sa i përket blerjeve të stimuluara, pasi sipas tyre policia po i shtyn njerëzit në veprime të kundërligjshme. Po ashtu avokatët kanë kërkuar prova dhe fakte për secilin nga të dyshuarit për veprimet konkrete që ata kanë kryer. Gjithashtu ata kanë kërkuar edhe akt ekspertizat e armëve nëse janë apo jo funksionale. Vlera financiare e një arme të sekuestruar sot nga policia dhe prokuroria e Tiranës nëse do të shitej në tregun e brendshëm shkonte nga 2.000 deri në 2.500 euro. Aktiviteti i grupit kishte një shtrirje të gjatë kohore, ndërsa disa prej të ndaluarve si Altin Pajaziti dhe Kadri Prushi ishin arrestuar qysh në 1 prill 2025 nga prokuroria dhe policia e Tiranës. Sipas hetimeve të kryera, një pjesë të armëve antarët e këtij grupi i blinin dhe trafikonin nga Kosova, ndërsa pjesën më të madhe siguronin në qytete të ndryshme të Shqipërisë, duke e tregtuar te persona të ndryshëm brenda vendit. Hetimi i prokurorisë ka çuar autorizimin e disa agjentëve policor të cilët kanë kryer blerje të stimuluara, duke sjellë zbulimin e këtij grupi që kryente tregtinë e armëve në disa qytete. Gjatë aksionit për ekzekutimin e masave të sigurimit, policia bëri të mundur sekuestrimin e 14 armëve zjarri si 12 pistoleta, njëra prej tyre me silenciator dhe 2 automatik, 2077 fara kanabisi, krehra dhe municion luftarak, 3 automjete dhe 8 celular.